Në shtu se ne imi demokratë të 90-tës dhe këshu kemi një surma aksione që në vjesë për liri dhe demokraci, për krahim doktorin. Demokratë të 90-tës do thot që jemi pushtetje doktor Berishës. Po, doktor Berishës. Keni një mesazh për tjerë, për gjithë votuesit demokratë? Gjithë votuesit demokratë duhet të votojnë doktor Berishën. Pse mos, pse jo? Sepse nuk bëri asnjëherë pazare me të majtën në pushtet. Tari vjetër që je, procesi si fillim si po duket? Procesi votimi deri më tani ka pas probleme? Keni pas... Nuk ka patur probleme procesi votimit. Procesi ka ecur normalisht shumë mirë. Është dëshira e të gjithë demokratëve për këtë ndryshim. Vlora është në pushtetje të Sali Berishë, po ju jeni? Po, 100% për Sali Berishë. Mendo, si e shini gjendjen e Partisë Demokratike ditën e sotme? Ditën e sotme shikojmë që ka një ecuri shumë të mirë. Gjithë demokratët janë zgjuar, nuk janë më të fjetur si për para. Me Lulzim Bashën kishin rënë në apati. Sot shikojmë që të gjithë lëvizis, që të gjithë janë më të qeshur, më të çliruar. Keni bajtur rast për të votuar, cili është mesazhi që kanë të japin sot? Të dalin të gjithë demokratët të votojnë për Sali Berishën.